Ushtrua në spital në gjendje të rëndë, 36 vjeçari nxjerr me anë të kollës një pjesë të mushkërive. Një 36 vjeçar ushtrua me urgjencë në qendrën mjekësore të San Franciscos me dështim kronik të zemrës. I ka ndodhur diçka pak e zakont. Ai u vu direkt në kujdesin intensiv pasi për më shumë se një javë kishte qenë duke nxjerr jashtë me anë të kollës gjak dhe mukus. Veç këtyre problemeve ai kishte nevojë edhe për mbështetje me oksigjen, por në momentin që atë e kapi një tjetër kriz kolle ndodhi diçka e pabesueshme. 36 vjeçari kolliti një pjesë të mushkërisë së tij. Më sakt, pjesa që u nxorr jashtë ishte pema e djathtë bronkiale e cila shërben për shpërndarjen e ajrit në mushkëri. Një javë më vonë pacienti vdiq nga ndërlikimet dhe mosfunksionimi i zemrës, si dhe disa komplikacione të tjera vdekje prurse. Rasti i rrallë u prezantua në një raport të publikuar nga New England Journal of Medicine, ku kirurgët nga Universiteti i Kalifornisë prezantuan rastin e një pacienti 36 vjeçar i cili u pranua në kujdesin intensiv me dështim kronik të zemrës. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jetoshën